Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka vijuar turin e tij të takimeve me banorët e jugut të vendit. Nga Saranda, Basha i ka bërë thirrje dyshes Rama Meta të dalin para qytetarve e të japin llogari për premtimet me të cilat erdhën në pushtet 2 vjet më parë. Papunësia është rritur, çmimet janë rritur, taksat janë rritur, varfëria është shtuar. Qytetarët vuajnë për bukën e gojës, ndërsa Rama Meta, tha Basha, janë kthyer në aktor humori që tallen me shqiptarët. Nuk flasin dhe nuk japin përgjigje për premtimet që dhan 2 vite më parë. Sa të linja po të reja nga Saranda ja punësuan këto 2 vite? Kush paguan sot më pak energji se para 2 vitesh? Kush paguan sot më pak taksa? Kush fiton sot më shumë? Kush jeton sot më mirë? Kush ka ju i meri laqet falas në Saranda? Kush ka ju kurohet falas? Nga Saranda, kryetari i Partisë Demokratike përcolli një mesazh edhe për votuesit e majt, të cilët sot janë më të zhgënjur se qytetarët e tjerë nga keqqeverisja Rama Meta. Unë e di që në Sarandë ka shumë votues të majt, të 23 qershorit. Unë e di që ata janë po kaq të zhgënjur për mos mbajtjen e premtimeve, për vendet e punës që nuk erdhen e nuk erdhen kur, për poshtrimin që i bëhet ditë për ditë nga arroganca e këtij pushteti, që i ka shndruar zyrat e punësimit në motele për qeveritarët, i ka shndruar në zyra rishfeti. E janë të japim një mesazh të qartë të prerë oligarkisë, që Saranda nuk ka dalë në shitje, që Saranda nuk e blen, as nuk e shet dot koçë kodhima dhe klientela ti. Lideri i opozitës ka bashkëbiseduar edhe me banorët e Kardhiqit, Lungjerisë, Delvinës e Finiqit. Banorët atje i kanë shprehur Bashës shqetësimet për mungesën e subvencioneve, të cilat u jepen disa individëve që nuk merren fare me bujqësi. Po kështu, heqja me patë drejtë ndihmës ekonomike dhe mungesa e rimbursimit të ilaçeve ishin të tjera shqetësime të banorëve. Kan vajtur deri te invalidët dhe ata që s'kan mundësi të lëvizin nga vendi dhe u kanë prerë dhe atë ndihmë që merrin. Domethënë ty të shkon gjysma e pensionit për ilaçe. E shkon për ilaçe. Dhe nuk të pura recetën që do çuditesh. E mora vesh me vonesh që do vije këtu sot. Po të vesh kush materiteti, as shtatat e derave nuk janë siç është materiteti i Gjirokak. Turpi botës. A da gënjej. Në mbyllje të takimeve në jug të vendit, kryetari i Partisë Demokratike u ndal edhe në Nëpravisht, në zonën e Libohovës. Në të gjitha takimet e zhvilluara, Basha tha se e vetmja gjë që lulëzon nën qeverisjen Rama Meta është propaganda. E vetmja gjë që lulëzon në Shqiprinë e Edi Ramës dhe Ilir Metës është propaganda. Propaganda e lugës boshe. Edi Rama dhe Ilir Meta flasin për çdo gjë, përveç papunësisë, përveç varfërisë, përveç pamundësisë për të mbyllur muajin. Por ju thon, ne nuk duhet të flasim për ulje taksash, e nuk duhet të flasim për ulje çmimesh. Po a ka probleme të madh se sa papunësia? A ka probleme të madh se sa rritja e çmimeve dhe taksave? A ka probleme të madh se varfëria? A nuk është koha që ne të gjithë bashku, të djathtë e të majtë, të bashkojmë votat tona për ta zgjidhur këtë problem, për të zgjidhur këtë hallë?